Partit opozitare janë bërë bashk tashmë, zoti Zekthi, në Federatën e Opozitës së Bashkuar. Zoti Basha nuk është bashkuar. Un kam këtë ide. Edhe do doja shumë që në këto kushte pllatarsh që është opozita, kështu e shkalafitur me probleme thellë morale, të mund gjendë një mënyrë që të bashkohej. Të mund gjendë një mënyrë që të bashkohej. Do duhet që drejtuesit e saj, Sali Berisha, Lulzim Basha dhe të tjerët, të mund të vinin para gjithë dhe interesin kombëtar të vendit, edhe të mund të dilin me një mundësisht, gjithë, me dy propozime themelore. Një, kandidati për kryeministë do të jetë X-i, pra të binin dakord për një njerëz të pa konsumuar, një njerëz serioz që e beson shqiptare, dhe dy, ne përkrahim reformën në drejtësi. Po të bëj kjo gjë, mendoj që opozita mund të fitojë edhe zgjedhjet. Por kjo gjë është e pamundur të bëhet. Kështu që kjo federata tjetër? Kjo është kot fare, sepse kjo federata tjetër, duhet të bëjë dy gjëra, duhet të shprehet çfarë qëndrimi ka për spakun dhe çfarë qëndrimi ka për vendimin e departamentit shtetit lidhje me Sali Berisha. Po nuk është për këto gjëra ajo. Përse duhet të shprehet patjetër? Fakti që nuk shprehet nuk do të thotë që është kundra spakut. Nëse jo, po ka një problem. Ti nuk mund të jesh edhe pro spakut. Zoti Duka, Gron Duka, çfarë ka me spakun zoti Duka? Si ishte pjesë e saj? Bruna, politika është në analizë fundit çështë qëndrimesh. Po nuk i mbajtë ato. Nuk ke besueshmëri ke njerëzit. Njerëzit kështu funksionon. Ti duhet t'i shpjegoj, ja tham edhe herë, t'i shpjegosh njerëzit çfarë ide ke dhe pse i ke, dhe pse janë më të mirat se sa ato të kundërshtarit. Po nuk i shpjegoj këtu nuk fiton dot kurrë. Njerëzit do thonë që ti bën këtë për interesin tënd. Pra, ata që pra federata duhet këtë gjë, duhet këtë qendrim. Ne e përkrajmë spakun pa ku i vogë. Edhe ne kemi këtë qendrim për Nongradën. Kur të bëhet kjo gjë, atëherë opozita fiton zgjedhjen. Unë kam dëgjuar këtë, por nuk kuptoj arsyen e kësaj, ose më duket si një shash që do të ngrej Partia Demokratike Ndërtare, sepse nuk duam të jemi, ose zoti Mediu mund të ketë një proces, mund të ketë një përballje me drejtësinë, por nuk e kemi dëgjuar asnjëherë deri tani të godas pakun. Stazion, shumë mirë. Në sensin federata mund të jetë federata në tërësi bëhet. Federata duhet kuptuar se është federata në tërësi, qendrime patjetër. Federata në tërësi do duhet ju dëshmojë shqiptarëve që përkrah reformën e drejtësisë. Reforma e drejtësisë është diçka shumë popullore në Shqipëri. Edhe njerëzit e duan, sepse njerëzit janë të lodhur nga policia. Sot ju e dini të gjithë që spaku është shumë popullar. Edhe federata do duhet të dalë të shprehet që jemi pro spakut, jemi kundër Ramës, do mundim Ramën të përkrahim spakun prapë. Këtë nuk e bën dot federata. Sepse ka bërë deri tani. Kur ta bëj këtë gjë? Përse sepse aty është zoti Berisha? Po edhe të tjerë. Që nuk duan sepse i thonë spakut ke ku diun je Ramës, je Blinkenit, je George Sorosit, je band kriminale me radhë me radhë. Pra ky është problemi. Kur zgjidhet kjo gjë, atëherë do kemi një opozit që realisht mund të fitojë zgjedhjet. Kështu që zoti Basha, kur të bëhet kjo gjë, duhet shkojë. Po nuk shkojë, atëherë ka problem zoti Basha. Është i vetëm zoti Basha. Po mirë, është tani. Edhe ja. Është i vetëm, sepse ata ndodhin deri ditën tjetër se çfarë aleancash do krijojë, janë dakord, janë dhe lëvizjet e partive të tjera opozitare. Shumë e drejtë, unë mendoj kështu. Po ti je në anën e drejtë, le të jesh vetëm. Po ti je në anën e dur, le të jesh vetëm. E drejta nuk është çështje shumicë. Pra, ja vlen ta mbrosh të drejtën edhe kur humb. Pra nuk e qy problem të gjë që zoti Basha që nga vetëm. Po ti dhanën e drejtë, mendoj që është dhanën e drejtë në këtë pikë, por sepse një gjë që po bën një përpjekje shumë vështirë, por shumë inkurajuese, por të vënë para drejtësisë, njerëz pa prekshëm deri dje, njerëz që trafikojnë nga 200 kg kokainë, që kanë shkuar me krimin e organizuar deri në Ekuador. Të mos e përkrahësh. Nuk fitoi zgjedhjet zoti Zeki. Nuk fiton dot zgjedhjet vetëm. Po ta themon. Vetëm ja vlen një morsi shtat ju atëre çfarë alternativa ka? Më mirë të mos i fitosh zgjedhjet. Më mirë të mos i fitosh zgjedhjet në anën e drejtë se sa ti fitosh në anën e bashkimit me lloj-lloj. Po çfarë fiton? Në cilë është synimi i partisë opozitare? Dhim pushtet. Synimi i partisë opozitare është dhim pushtet, por ama kjo nuk është i urdhër hyrë në dhim pushtet. Në radh para opozita, Brona, që kur është krijuar, jo jona, si koncept, madje edhe para pluralizmit, edhe para shqiptarisë moderne, edhe në Greqinë e vjetër ka patur opozitë, edhe në Romën e vjetër, edhe në kohën e krishterëve apo të islamit. Opozitë ka patur jo me parti, por ishin hoxhallarët, priftërit, dietarët, filozofët. Janë krijuar për të thënë të vërtetën. Një mision ka opozita. Të thotë të vërtetën. Nëse gënjen, ku ti duhet? Sepse nëse ti gënjen, ti je si pushteti. Nëse ti thua sot ti je vrasës, ke vrarë 30 veta. Ti je babi i këtij, babi i atij. Dakor, por nëse pastaj bashkohesh me këtë, ti nuk je opozit, më thënë. E ky është problemi themelor, edhe prandaj nuk i beson njerëzit ato. Por nëse opozita ka vetëm synim të thojë të vërtetën dhe jo të vinë në pushtet, atëherë do qëndroj. Vjet në pushtet vetëm duke thënë të vërtetën. Je Bruna. Shiko, Vaclav Havel, që është ikona e mendimit politik perëndimor, një shkrimtar i madh dhe lideri ju e dini patjetër që e dini, lideri i revolucionit të kadifenit në Çekoslovakë thotë ka një libraj Living in Truth, jetojmë me të vërtetën. Vetëm kështu ata fitohet. Vetëm kështu ata mund në komunizmin.
Tash nuk ka njerë puna, si të rrejnë atë ditu, shaj njerë tjetë, dhe si e themi të regullëm Shqipërinë, nuk shkon.